Mirë, shikues nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për debatin kushtetues në Kosovë. Kam në lidhje të drejt për drejt me Skype deputetin e PDK-s zotin Enver Hoxha, që ka qenë gjithashtu funksionar i detyrave të rëndësishme si ajo e ministrit i jashtëm apo e zëvendës kryeministrit. Zoti Hoxha, të përshëndet, shpresoj të jesh mirë dhe faleminderit për këtë intervistë. Përshëndetje zoti Malësia. Në kaq, zoti Hoxha, Kosova pret këtë javë një vendim nga gjykata kushtetuese për një vendim të presidentit Thaçi, i cili inicioi një hapësirë bisede me partitë politike për të parë mundësitë e formimit të qeverisë. Në qasjen tuaj dhe në leximin tuaj të kushtetutës, është një vendim i drejtë ky? Padyshim që në kushtetutë e Kosovës parashihet mundësia që të krijohet një qeveri e re, dhe qeveria e re e cila mund të krijohet është brenda kushtetutës tonë, është një akt edhe politik, edhe legjitim, edhe legal, dhe ne besojmë që do ndodhë një gjë e tillë. Ndërkaq, a do duhet pranohet me patjetër cili do qoftë vendimi i gjykatës kushtetuese edhe mos pranimi i tij, a mund sjellë destabilitet politik? Unë nuk dua që ta paragjykoj vendimin e gjykatës kushtetuese, përderisa gjykata kushtetuese në historinë e saj pothuajse një dekadë ka një traditë të një vendimarrje të pjekur edhe politike dhe kushtetuese. Besojmë do të thotë në punën që bën gjykata kushtetuese, por në Kosovë ne kemi një sistem parlamentar i cili është pothuajse i njëjtë sikur në Shqipëri, dhe ju takon partive politike dhe ju takon deputetëve që të përcaktojnë cila është shumica për të krijuar qeverinë e re. Zoti Kurti dhe vetëvendosjat të cilat fituan zgjedhjet me 6 tetor nuk kanë aktualisht një shumicë të re, dhe nëse ka subjekte tjera politike që mund ta bëjnë një gjë të tillë, çdo gjë është në rregull. Por nuk dua që ta paragjykoj se çfarë do thotë gjykata kushtetuese, me që ne verdikt që do ta sjellë gjykata kushtetuese do ta respektojmë secili nga ne në Kosovë. Ndërkaq, në situatën politike në tërësi, Partia Demokratike e Kosovës, në cilën ju bëni pjesë, ka refuzuar të diskutojë për mundësinë e pjesëmarrjes në një kabinet të qeverisës. Përse ky vendim, zoti Hoxha? Qëndrimi jonë ka qenë i njohur me 6 tetor të vitit 2019. Pas 12 vitësh të qëndrimit në pushtet në qeveri, ku ne si Partia Demokratike e Kosovës kem pas një rol shumë të rëndësishëm në udhëheqjen e vendit drejt shpalljes së pavarësisë, drejt shndërtimit të vendit. Në zgjedhjet e fundit ne humbëm zgjedhjet dhe ishin parti tjera politike të cilat fituan zgjedhjet, dhe vendimi ka qenë i marrën brenda një afati të shkurt kohor që ne të mbesim në opozitë. Do të besim në opozitë, është e shëndetshme për PDK-n, është e shëndetshme edhe për Kosovën, dhe sikur se vendi ka nevojë për qeveri, ka nevojë edhe për opozitë të re. Prandaj kushdo që e bën qeverinë e re, edhe pas shkarkimit të zotit Kurti, ne nuk do të jemi pjesë e kësaj qeverie. Do të jemi opozitë në raport me qeverinë, por nuk do të jemi opozitë në raport me shtetin e Kosovës dhe me temat të mëdha të cilat e presin vendin. Zoti Hoxha, me drejt përmendet jetëgjatësinë e PDK-s në pushtet edhe arritjet, por a ka patur gabime përgjatë kësaj periudhe edhe a mendoni se kjo reflektua në zgjedhjet e fundit? Nuk mendoj që kanë qenë gabimet të cilat nuk kanë munguar që kanë determinuar rezultatin zgjedhor. Përkundrazi, nëse ne krahasojmë sjelljen e partive politike aktualisht, do të thotë të VV-s dhe të LDK-s, të cilët negociuan për 5 muaj dhe për 50 ditë prishin këtë qeveri, tregon që këto parti politike në raport me PDK-n dhe në raport me qytetarët e Kosovës kanë treguar edhe papjekuri politike, edhe pa aftësi qeverise. Ne kemi ofruar vendit parashikueshmëri, ne kemi ofruar qytetarëve besueshmëri dhe partnerëve ndërkombëtar, dhe kemi arritur që në një kontekst cilin kemi vepruar të përmbushmi pritje të mëdha. Por mendoj që rezultati zgjedhor është më shumë si pasojë e asaj që shoqëria në Kosovë po ndryshon, që në Kosovë të lirë dhe në Kosovë të pavarur është krijuar një shoqëri e re, ka kërkesa të reja dhe PDK-ja do duhet ju përshtatet t'i njeh dhe t'i artikulon këto kërkesa të reja
nëse duam që të rikthehemi në pushtet. Do të thotë është më shumë e varur prej demografisë tre politike, po dhe prej kontekstit dhe kulturës politike të cilën e kemi në Kosovë dhe kudo në botë. Zoti Hoxha, çfarë po ndodh me përpjekjet për arritjen e një marrëveshje me Serbinë? Të paktën nga deklaratat e Shtëpisë së Bardhë, Kosova i bie që të ketë djegur dy afate të arta për arritjen e marrëveshjes, që ishte fundi i vitit që lan pas dhe ky fillim viti ndërmjet zgjedhjeve që realizuan palët. Po mbet Kosova kohë dhe është kjo e dëmshme. A duhet nxitojmë drejt një marrëveshje apo duhet marrim kohën tonë? Mendoj që për Kosovën është shumë e rëndësishme që pas 12 vite të shpalljes së pavarësisë, vërtet ta jetësoj antarësimin e saj në OKB. Dhe ne mund të arrijmë një gjë të tillë nëse dialogun Kosovë-Serbi e marrë seriozisht, nëse arrijmë një marrëveshje e cila i përmbush pritjet dhe kërkesat e Kosovës, por këtu nuk dua të them që duhet ta pranojmë një marrëveshje të keqe, me qëllim që ta ngrismi flamurin e Kosovës në OKB si shtet sovran dhe i pavarur. Dhe 2020 mund të ketë një dinamik të re. Tash do të varet shumë edhe prej pandemisë, me që pandemia ka ndryshuar peizazhin politik dhe pritjet politike në shumë vende të botës. Por në tutje shpresoj që mund ta bëjmë gjë të tillë. Beson se mund të përmbyllet marrëveshja në administratën e presidentit Trump? Ka një lloj nguti në këtë aspekt? Administrata e presidentit Trump dhe vetë presidenti Trump në 2 vitet e fundit kanë qenë më të prerë dhe më të vendosur që realisht të arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi. Asnjëherë nuk ka ndodhur në këto 10 vitet e fundit prej shpalljes së pavarësisë që amerikanët rezultatin final të një marrëveshje të tillë e shohin si një njëjë reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe natyrisht që Bashkimi Evropian ka një rol që ta facilitojë një proces të tillë, por marrëveshja mund të implementohet vetëm kur të votohet në Këshill të Sigurimit. Në Këshill të Sigurimit janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Franca, Rusia dhe Kina, të cilat do duhej ta votojnë një marrëveshje të tillë. Në këtë drejtim roli amerikanëve është determinues. Besoni se dialogu ka nevojë për të reformuar pra për një rrugë të re apo mund të vazhdohet me manualin aktual? A mbetet ende në lojë ideja e presidentit Thaçi për korrigjimin e kufive dhe si duhet ta kuptojmë atë? Ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi qenë të qartë dhe mbesmi në qëndrimet e njëjta që për ne shkëmbimi territorial nuk është një zgjidhje, dhe mendoj që në 2020-ën kjo nuk është agjenda as e presidentit Thaçi dhe as kujt në Kosovë, por të gjithë ata të cilët i frikohen dialogut, të gjithë ata të cilët realisht nuk kanë pas guxim që të marrin përgjegjësi për dialog, qoftë aktualisht kryeministri Kurti apo në kaluarën kryeministri Haradinaj, nën pretekstin që epilogu i marrëveshjes mund të jetë kjo realisht kanë bërë përpjekje që të ikin dialogut si tillë. Çësia jonë është që ne do duhet të dialogojmë me Serbinë, do duhet negocojmë më të mirën të mundshme për Kosovën, ta shohim cili do të jetë rezultati final i marrëveshjes dhe masandej i takon kuvendit e Kosovës që të thotë po apo jo një marrëveshje të tillë. Por promovimi i frigës si politik në raport me dialogun e ka dëmtuar shumë Kosovën. Ndërkaq, ideja e korrigjimit kufive është e ndryshme nga një shkëmbim i mundshëm i territoreve? Dhe a përkrahet ajo nga PDK-ja? Edhe herë se dëgjova? Dhe a përkrahet ideja e korrigjimit të kufive nga Partia Demokratike e Kosovës? Qëndrimi jonë ka qenë i qartë edhe në 2018, që do të thotë ne mendojmë që duhet ta përmbyllmi shtetërtimin e Kosovës në këta kufi, në këtë territor dhe atë cilën e kemi filluar në vitin 2008. Është trashëgimi politike e Partisë Demokratike të Kosovës, Kosova sovrane dhe pavarur, me që kur është shpallë pavarësia e Kosovës, ne kemi udhëhequr qeverinë dhe është një lloj legasi, një lloj trashëgimie politike e jonja. Por përtej kësaj, ne mendojmë që është në interes të Kosovës që dialogu Kosovë-Serbi të afatizohet, që të ketë pritje të matshme, që ta nënshkrujmë një marrëveshje
dhe mos blejmë kohë. Në pikpamjen time, arritjet e vonuara të një vendit nuk janë arritje. Kjo do thotë që nëse Kosova do të andarësohet në OKB pas 20 vite shpallje të pavarësisë, nuk do të ishte ndonjë arritje politike e mirëfillt. Ndërkaq, një deklaratë të mëhershme, komisioneri i BE-s për zgjerimit kërkoi ndjesë përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikat e jashtme, zoti Josep Borrell, ka deklaruar se i takon Kosovës dhe Serbisë që të zgjedhin nëse duan të shkëmbejnë territor apo nëse duan të korrigjojnë kufit. Ke parë divergjenca në raport mes SBA-s dhe Europës në këtë drejtim? Nuk mendoj që ka dallime mes Washingtonit, Brukselit, Berlinit, Londrës dhe Parisit, për atë se cilat janë parimet udhëhecën e dialog dhe cili mund të jetë epilogu i fundit i këtij procesi. Por duke thënë edhe i herë që do të thotë ne si PDK e kundërshtojmë idenë e shkëmbimit të territoreve. Aja se çfarë ka thënë zoti Borrell do duhet të vendoset në përshkrimin e punës që ka zoti Borrell. Ai është ndërmjetës në mes të dy palëve dhe ai atij mund t'i takon të thotë diçka të tillë që nëse pajtohen do të ishte në rregull edhe për ne. Por zoti Borrell nuk e ka pas parasysh pasojën që mund ta ketë një zhvillim i tillë në raport me Kosovën dhe në raport edhe me Ballkanin. Nuk dua që ne të humbim kohë në debat se cilat do duke dhe si do duke marrëveshja finale Kosovë-Serbi, kur një gjë e dim që Kosova është sovrane, e pavarur, dhe na takon neve si leadership politik i Kosovës që të arrijmë një marrëveshje e cila është në përputhje me interesat e saj. Nëse marrëveshja nuk është e mirë, nuk do thotë që do duhet ta pranojmë. Zoti Hoxha, në Kosovë ka patur dhe një debat në lidhje me udhëheqësinë e dialogut. A duhet bëhet ajo nga presidenti apo nga kryetari i qeverisë? Paktën zoti Kurti që mbetet kryeministër në detyrë, po përgatitej ta kontestonte leadershipin e ekipit negociator. Mendoj që tema dialogut e te ka lënë përgjegjësinë që mund ta ketë vetëm një qeveri. Në një temë të tillë ku ne do duhej të përmbyllmi konfliktin, luftën dhe pasojat e luftës në raport me Serbinë, kërkohet që të ketë bashkërendim në mes të barzëve të institucioneve. Presidenti i Kosovës është ai i cili udhëheq politikën e jashtme dhe natyrisht i takon kryeministrit që në bashkëpunim me presidentin ta bënë gjë të tillë. Por zoti Kurti si kryeministër tash i takon historisë dhe unë besoj që qeveria e re, partitë e reja politike që mund ta krijojnë qeverinë e re, do të dalin me një platformë të qartë, me parime të qarta, me qëllime të matshme, se si do duhet të çasmi në dialogun Kosovë-Serbi. Nëse jap një interpretim me gjerë, unë çdo herë kam pa dialogun Kosovë-Serbi si një lloj fundit të historisë në Ballkan, si një lloj fundit të armiqësisë, jo vetëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, po si një lloj fundi i historisë së armiqësisë në mes të shqiptarëve dhe serbëve në Ballkan në këto 200 vite, 250 vite të fundit. Në këtë drejtim, ne nuk do duhet që të humbim kohë, por duhet të kem qartësi dhe duhet të kem guxim dhe duhet të arrijmë një marrëveshje e cila është në përputhje me pritin që ka Kosova që të jetë shtet antar i OKB-s. Ndërkaq duket se mungon unitetin klasën politike shqiptare. Për shembull, në Kosovë nuk ka një qëndrim unik sa i përket çështjes së dialogut, ndërsa ne në Shqipëri ndoshta nuk kemi unitet për integrimin në Bashkimin Evropian. A kemi nevojë për një kulturë të re politike? Mendoj që sa herë që temat e politikës të jashtme, sikur se është dialogu Kosovë-Serbi në kontekstin e brendshëm të Kosovës, apo integrimet evropiane për Shqipërinë, keq përdoren për qëllimet e brendshme, natyrisht që llogaria dhe dëmi politik ju takon shteteve përkatëse. Nuk mendoj që me temat e politikës të jashtme dikush mund të fiton vota apo mund të fiton më shumë mbështetje elektorale, por më shumë mund të shndrohet në pengesë për vendin. Ne kemi pas një temë konkrete para 4-5 vitesh, kur demarkacionin
për shërimin e kufirit Kosovë-Serbi ishte një temë shpikur, ishte një lajm i rrem, por në vitin 2016 deputet Kuvendit Kosovës e kundërshtuan një marrëveshje të tillë, një pjesë e pozitës dhe e deputetëve, por në atë kohë kishte gatishmëri nga ana e Bashkimit Evropian që ta ndihmon Kosovën që ta marrë me procesin e liberalizimit të vizave. Mandej në vitin 2018-19 ne votuam marrëveshjen e njëjtë, por nuk ishte mbështetja evropiane e njëjtë, nuk mund që të kishin përfitimet e njëjta. Kjo fol për atë që për temat e politikës të jashtme do duhet ketë atë sa mund ketë konsenzus politik në mes të subjekteve politike në vend, dhe nga ana jonë si Parti Demokratike ne çdo herë i kemi shërbyer vendit për temat mëdha dhe jemi të gatshëm nëse qeveria ardhshme e drejton dialogun me seriozitet që të mbështesim diçka të tillë. Zoti Hoxha, përpara se pandemia të pezullonte sektorët më jetik të jetës, Ballkani Perëndimor me iniciativën e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut ndërmori një hap për të shkuar drejt realizimit të 4 lirive themelore të Bashkimit Evropian. Kosova përgjithsisht ka mbajtur një qasje negative kundrejt uljes në tryezë, duke cituar si arsye mungesën e reciprocitetit. Çfarë qëndrimi do duhet mbahet në vijim? Ne natyrisht që çdo herë jemi koordinuar ngushtë me qeverinë shqiptare, kushdo që ka qenë kryeministër, qoftë kryeministri Rama aktualisht apo të kaluar kryeministri Berisha, për tema rajonale, me që mendoj që Kosova dhe Shqipëria do duhet të jenë zbashku, duhet të kenë një platformë të përbashkët se si qasën edhe rajonit. Politika e jashtme fillon me fshinjet e parë dhe ne nuk mund të ndërtojmë politikë të jashtme që të përfaqësojmë interesat e vendeve tona në raport me Evropën, në raport me partneret atlantik apo me pjesë tjera të botës, nëse nuk kemi një qartësi se si të qasmi rajonit, por shqetësimi jonë në raport me mini Schengenin ka të bëjë me pozitën aktuale që ka Kosova. Dhe ne mendojmë që këto 4 liri do të mund të adresohen dhe mbështeten me marrëveshje bilaterale në mes shteteve, po jo në një grumbullim të shteteve të mini Schengen, me që aty nuk kem pa një qartësi politike se cilat përfitimet do duhet i kishte Kosova. Për më shumë, në krahasim me Shqipërinë, ne lexojmë ndrysh rolin e Serbisë në Ballkan, ne duam që mos ta shohim asnjëherë Serbinë si një qendër të Ballkanit nga cila varet qoftë iniciativa për politikë rajonale, qoftë siguria e rajonit, qoftë stabiliteti apo jo stabiliteti në rajon. Dhe në këtë drejtim kemi qenë më të vëmendshëm dhe më të kujdesshëm në raport me mini Schengenin, por mendoj që Prishtina dhe Tirana kanë gabuar kur nuk kanë pas bashkëpunim, komunikim paraprak, para se të ndodhen iniciativa të tilla, por një pjesë e madhe pikpamje politike më shumë është shprehur në rrjetet sociale, se sa një komunikimit rregull diplomatik që cilin duhet ta bëjnë ministritë e jashtme, apo kabinetet e kryeministrave, apo kabinetet e presidentëve. Nga mini Schengeni do të preferoja të kalojmë për një moment tek Schengeni i madh dhe kanë fjalën për liberalizimin e vizave. Qytetarët e Kosovës kanë marrë shumë premtime nga politikanët e saj, por edhe Prishtina zyrtare ka marrë shumë premtime nga Brukseli për këtë çështje. Kush nuk po e mban fjalën dhe a mund të përcjell kjo zhgënjim në radhët e qytetarëve të Kosovës? Mendoj që Bashkimi Evropian ka qenë në raport me Kosovën i padrejtë, jo fair, dhe nuk e ka vlerësuar jo vetëm punën e Kosovës, por nuk e ka vlerësuar edhe vetë punën e institucioneve të BE-s. Ne pothuajse 12 vite kemi punuar që të përmbushim të gjitha kriteret që qytetarët e Kosovës të lëvizin pa viza drejt vendeve Schengen. Komisioni Evropian ka dalë në vitin 2016, 17 dhe së fundi në vitin 2018 dhe 2019 disa herë me raporte. Këto raporte janë miratuar në Parlamentin Evropian dhe si tilla kanë marrë mbështetje nga Parlamenti Evropian. Dhe natyrisht që Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian i përfaqësojnë interesat të shteteve anëtare. Dhe arsyeja pse deri më tash nuk ka një vendim pozitiv për Kosovën
nuk ka të bëjë me Komisionin Evropian apo me Parlamentin Evropian, me Brukselin, po ka të bëjë me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe mendoj që ligji i tillë natyrisht që dëmton kredibilitetin e Bashkimit Evropian në raport me Kosovën dhe mendoj që është një trajtim i padrejtë. Besoj që mund të ketë lajme të mira nëse menaxhohet kjo valë e parë COVID-19, por liberalizimi i viza flet për një gjë tjetër. Atë që ne do të mund të arritim në vitin 2016, e cila nuk arrit për shkak të fajit të një pjese të lidhjes demokratike të Kosovës, të vetëvendosjes të AK-s dhe të nismës, realisht tash e kemi një temë e cila u shty në pafundësi. Prandaj kjo tregon që në raport me temat e jashtme duhet jemi më të mençur dhe më strategjik dhe mos blejmë kohë. E qartë, le të shpresojmë se do të jetë kështu. Zoti Hoxha, unë të falenderoj edhe një herë për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën.